Qysh e kom pas kafë, me që edhe herë kom grej, thash unë Isa Ali. Tha qysh më lazëm që thash i dhe bi kufinit i lodhën. Ja u thash, se unë u zhgënjeva shumë se s'mujta mi taku si i ri, 20 vjeçar. Edhe po shkojnë shtab. Ramushi e veta një ushtar aty, tha, valla mbledhje Ramushi është, tha. Thash jo thirrma, thu i thuj Milazimi, po don me shku për Shqipni. Dul Ramushi. Tha Milazim, tha, po më dhimesh, tha se visa erdhe, tha i lodhën edhe djemë t'jenë nis. Thash veç du me shku, thash, nuk më i rri pa shku. Pra, tha, a ky Ademi, tha, komandant, tha, marr traktorin ta përcjelli pak, që ku edhe në Bardhani, që do bëqakës Bardhani, që ta qes deri dikun, t'ja heki pak rrugën. Tha, po. E thash ai traktori, shi, rrugë e malit, e, Ademi unë në traktor, dhe traktori të shlajthit, më o, bo me lë, që krejt e ka pak të ra shi. Kur shkujmë, kur Ademi tha, Milazim tha, po ja bëj nalu që du Adem. Në mes Dashinovcit të Ratishit, po një, o kone edhe një kru, ata djemë të ishin nalë me pi ujë me pushu pak. Ademi, tha, po që edhe pak se, ju Adem thash se na gjujnë vëllai pej Zagerë me na gjujnë shkit tashti. Se shihet, o shike pej Zagernës. Thash e këthës di shkon maznik, unë e di këtë zonë edhe unë du me shku, thash mi taku djemë se s'muj rri. E kisha një gjyksur katër bume, kallashin, një allti, edhe U nisa vetë. U nisa vetë, po kisha edhe një çantë me medikamente. Kur u ndalën pa ata djemë nuk më gjishin dhe uniforma ish bo krejt, kur ndërsim se më Me lloq, po. Me lloq, kur dishim se farshkave i kanë shti plumat dytë, begriza, e erdh afër, tha, u, tha, ky që tha, ku ka doktori i luftës, Milazimi, tha, ku ka ky? Thash, po, tha, Milazim, tha, ti i lodhën, i rreskapitën, i arë pi kufinit. Na sonte, e o gjallë, djek, duhet mi qutë plagusni për Shqipni. Edhe unë për i thamë, o gjallë, djek, edhe unë mi ju, kame nuk ja lëshoj. Pra, merri edhe qëto medikamente, thajnë për ty. I morë dhe ato.